Me ta tregu emrin, nuk më thu por rënë, s'po dija më tregu. Hajde, hajde, se po kom qef. Hajde. A kesh, me të kallu. Po nashta keshe, po hajtë se keshin bashk. Hajde, qysh? Adem. Adem. E pse me kesh... Po, ma, emri, mirë, po di qysh, po di, për vjetë një ka, po më do këtë i më që, po. Sa vjetë i ki? 37. Po, mas... Vishpa, vishpa, ja, një minus, s'kom qate. 37 vjetë edhe po do këtë emër për të moqëm, po ti ma i moqëm ku peqen, mo. Kam po me po, të që farë emre matë një dishysh, për shambull briljanta, për ti farë farë e zebë e në. Po, në të nxese dhe briljant, po nuk e ki moshën për qatë emën. Pa, shkojnë në të bunë edhe vjeti në reqën, në spritë, e vezë a ma ndrojnë atje. Aja ndrojnë. A mu dëshmiti, mo? Dëshmitar. Se ka moshën, bre, moshën. Po, se ka bre, po, dhe qysh me firë shkurt. Brilant, emrin. Qysh është brilant, nëse ka emrin, qysh me firë? Lante, brilje. Brilje, brilje. I ka e tje, brilje? Unë jam i Prishtinës. I Prishtinës. Jo, lante e dhirëm. Lante, këtu të na, lante. Lante, lante. Shkollë Dardani, i pelo më registru, atë e në ma kështë, atë e në... Jam pak si ma kulejnë, atë në Dardani, perfekt e gjithë, ma përshë. Unë e të mësoj që shme thonë të fuala, e mësë me thonë të fuala. Në shkollë të mesme, po të registrojnë në ekonomi, një uri dikë. Po të mirë, se të fuala, e mësë nga ta gjë pëtdoj, zë që më rinote për të apoj. Qërë më kërë gjithë, shpirtin bin jakë, më të zizat dobro, se dhe me Adem pranojnë, atë qështë pranojnë. Vjetë mi posë me posë emrin Adem s'ko a lidhje. Bra. Edhe doja me posë emrin Adem, e përshëndesë. E përshëndesë edhe dojen, ju përshëndesë krejtve. E përshëndesë, si jem kohë në alo me bu bajra, po në ashtë ato në aguë e ore i bajromin dojen se më Ademit. Urime për dojen Adem. Përshëndesim krejtë. Ajde, kalen i mirë. Ciao, shoki, tung tung. Ajde, tung. E përshëndesim shumë briljantin Lantin. Se në ke shumë linë telefonike. Me dhe juve. Fuala tezës shumë i bën prej neve. Falderit. Edhe mamit. E, mësë porra mi u të rëgu disha. Hajde. Ja dini që porre duhet mi morë më i vogli. E Dioni duhet me mi ofë mu. Oh! Unë jem lov i vogël. E, vëlla poj, takojnë. Do më thonë, porre që jepim na conës, cona me ti jep ty. Që. Unë jem lov i vogël. Po ti largë. Na ja kemi dhonë conës 40 euro, se cilë kur vjetë cona ka me ti dhonë ty. Gjëtë, më s'ka bëmë, me shu. E, vesh kalzon një safë sos, e kënë është asë më kalzon që jo, që, bëjmë atë më të 10, 20, 30, 40, unë jam këndon 50. Dikon, 97 euro i ki, dikon. Jo. Oke, bo ma fix një qënë. Po këshyri mos përmuj me qitë edhe po është na i kënë që jepë edhe e keni ongër baklava, halo. Baklav, jo torte po. Qa po... Do një ongër baklav, Gjakovës mi u pru. Jo, lo, që varë... Prej Gjakovës po do me orë me prua? Pa i surprish i qefin ju, vëse një matë mirë. O, bëse mirë. E puna e shërbetit, mos po teret shërbetit i sa të vishti ko. Ja, ja, i qesim shërbet edhe në Prishtinë, mas nej. Kakam, ku e merë shërbetit në Prishtinë, dhe kush e merë? Ku po kërini E, pëse s'po vjen ti pak ma shpesh në Prishtin? Paj, duhet më në tërë në e kush, jo marrë dhe shvet. Ja, ja, do një kështë, shkë për të një kakësh. Ja, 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 le, le, ja, ja, le, le, t'vull. Na qitë të zezat. Pëse s'po thirë të kordialin? E, pëse s'po thirë të? Kjo pëtho s'po thirë kush, Dioni, a pëse që kogën të më thirë? Jo, a dhe mo që nga tirëm zdo dit, po kë ka thonë, jo. Jo, ka thonë priton me ardhë kënë, pe Gjakovës Prishtin, ta është qa që lidhë me Gjakovën, sa dhe me Parisi nuk e ndranë. E vërteto, normal mërë papë. Ej, kaloni mirë, urime festën edhe herë, e punë të mborë. E, t'fala familjes shumë, për qafime, tëngë tëngë.